Sot parku i Drilonit përjetohet ndryshe, jo vetëm vizitohet. E janë i ta zbuloj. Falë ndërhyrjeve të reja, parku është zgjeruar, infrastruktura është përmirësuar dhe sot mund të ofrojë më shumë për vizitorët. Tashmë parkut janë shtuar rreth 15 hektar që mund të aksesohen me shtigje të reja dhe përmes ujit. Çdo hap këtu të jep një arsye për të ndaluar e për të bërë foto. Por përvoja nuk dalet vetëm në to. E janë i të tregoj dhe vartat e reja të parkut. Parku mund të lundrohet një se pull, sepse janë ndërtuar ura më të larta, janë pastruar kanalet që më parë nuk i aksesonin dot, dhe tani kemi mundësi të shijojmë me barkë një sipërfaqe më të madhe të parkut. Kjo është ajo që e bën parkun kaq të veçantë. Përmes investimit të kujdesshëm nga Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim, parku sot mund të shfrytëzohet në maksimum. Mund ta shijoni me këmbë, me biçikletë, me barka apo duke shijuar shërbimet tradicionale të zonës.